përveç kësaj përvoje, dhe kur kërkon për ty, del që ke qenë pjesë e një, si quaj koleg, më ndihmo? E kujt? Që nuk po e të dotun. Xenotransplantation. Se kolegu vdes të flas anglisht, andaj. Është publikuar... Kjo është pak latinisht, unë më tepër, por me theks angles. U bën pjesë që e mali nuk është... As latinisht do t'jetë greqisht. Xeno. Po pra, dhe më thënë edhe kjo pjesa, ideja është transplantit nga një kafsh tek trupi njeriu. Dhe ka qenë pikërisht ky publikim në revistën Science që bëri akoma dhe më të njohur malin. Ne duam të dimë diçka më shumë, si a dolet ju të shkatëronit virusin PERV që ndodhe i fjetur në gjenomin e derrit. Me siguri kanë nxjerrë autoblinda të rrugë siç shkatërruan me virusin e Covidit. Ideja, dhe më thënë, e para punës ishte kur filluan të bënin kërkimet për atë fushë, dhe më thënë, për mua atëherë ishte çmenduri që mund që edhe po bënin diçka të tillë. Emal, do të ndërpresim prapë se kjo është një moment i rëndësishëm. Zëri po na bën numra. Prapë, ka diçka që nuk e do këtë intervistë, është dikush. Ja, unë mendoj që është një virus që na vjen nga televizionet e tjera. Ajo miza e klanit. Ajo miza e klanit është e pranishme, por në periudhën mbas pranverës, domethënë. Të kemi. Më dëgjoni? Po, dëgjoj, nuk e di, po është kohë keqe këtu në Tiranë, kot. Domethënë si që po thoja, thjesht ideja e xenotransplantation, të bësh diçka të tillë, domethënë ishte thjesht çmenduri, po që kuptohet puna që po bënim ne ishte të paktën në atë pikë ishte komplet gjenetike. Hapi i parë që diçka e tillë edhe të mendohej nga njerëzit ishte ky virusi, duke qenë se e kishin provuar ndoshta gati edhe 40 vite përpara, po që atëherë ishte periudha e HIV-it e HIV-s, edhe kur u gjet ky virusi te deri, kuptohet të gjithë kompanitë farmaceutike në atë pikë thanë absolutisht jo, s'bëhet fjalë, kështu që për të hapur mendjen njerëzve të fusha duhet fillonim me këtë virusin, edhe ky ishte hapi i parë, kupton, dhe mbasi bëm atë, pastaj hapi tjetër ishte Emal që ta thjeshtojmë pak sepse kjo është goxha spektakolare, nëse do mundemi që ta themi në terma të kuptueshëm për të gjithë. Atëherë, në kodin gjenetik, pra në gjenomën e derit, ti thua që ishte një segment, një fragment i gjenit i cili kodon për një virus dhe ky virus absolutisht. Retrovirus, po. Retrovirus quhet, do të thënë që ka mundësinë që të lëvizi nga një qelizë në një qelizën tjetër. Dhe frika ishte që nëse bësh një organ, një transplantimi, le të themi një veshke nga deri në njeri, që virusi mund të lëvizte nga deri të njeriu dhe të krijonte ndoshta një epidemi tjetër siç ishte ajo. Po, dhe duke pas parasysh që të mos shkaktojmë përputhshmërinë, pranueshmërinë le të themi, të organit që vjen me trupin, përdoren imunosupresor apo jo, që e ul imunitetin e trupit pritës gati në zero. Dhe në një terren të tillë pa imunitet, ky virus mund të çonte direkt në vdekje. Jam korrekt? Domethënë pasojat nuk diheshin, po thjesht ideja që diçka e tillë mund të ndodhte ishte një frikë, domethënë që nuk, domethënë ishte pa konceptueshme për sidomos për kompanitë farmaceutike atëherë, kështu që domethënë ideja ishte që absolutisht jo nuk bëhet fjalë, domethënë nuk bëhet dot, that's it, you know. E qartë. Kështu që dhe puna juaj, ndërhyrja juaj është që ju e hoqët, e fshit dhe më thënë këtë pjesë gjenetike nga gjenomi në mënyrë që ai nuk kodon më për këtë virus dhe nuk ka shanse që ky virus të kaloj. Këta tatimeve, din të gjëra apo si din? Shumë interesante, shumë interesante. Si mund ta fshis nga sistemi? Ne dim që kemi ndjekur edhe operacionin ndërhyrjen, qofse bëhet fjalë për atë ndërhyrje që ne dim. E ke ndjekur ti se unë. E cila për disa ditë zgjoi kurreshtjen e gjithë publikut dhe u quajt ndërhyrje suksesshme, por fatkeqësisht
për arsye të tjera, më komplekse se sa thjesht arsye e transplantit, pacienti nuk mbijetoj, apo jo. Sa ditë ka ndonjë pacienti me këtë zemër të dhuruar? Më duket, jo... Apo orë? Dhe më thënë, ishin dy studime të ndryshme. Ishte një studim që u bë zemër dhe ishte një studim që u bë veshk. Po. Dhe studimi që u bë veshk ishte kompania që ishte kompania që ne kishim punuar në fillim atëherë. Dhe më thënë, kjo të gjitha këto studimet e parë që u bën shkuan për të nisur atë kompani që quhet Genesis, që unë mbasi fillova mjekësinë u detyrova të tërhiqesha, po që ajo kompania për momentin ka bërë deri tani 2 transplante veshke në njerëz dhe një pacient vdiq në bazë 2 muajsh, më duket, dhe pacienti tjetër është akoma gjallë. Mendoj se transplanti i dytë u bë thjesht disa muaj përpara. Jo, më duket se u bë thjesht 1 muaj përpara, kështu që të shohin, domethënë, kuptohet, domethënë në këto momente ajo gjë është komplet ndryshe me fushën time, por duke qenë se unë shpenzova disa vite për të punuar me këto studime dhe me kompaninë, domethënë jam akoma interesuar deri në far pike për të parë se çfarë do ndodhi, se si shtatet e ju është diçka, domethënë, shumë njerëz do thonë që është crazy, është çmenduri, por që funksionon, sepse është problem. Mungesa e organeve është problem jashtëzakonisht shumë i madh. Për veshk, për mëlçi, për zemër. Shiko, ajo që dim është, ose të paktën edhe unë para gati 30 vitesh në studimet e mia, valvulat me prejardhje nga kafshë të tilla që kanë gjenomët të ngjashme me njeriu, si deri për shembull, janë përdorur që atëherë vetëm valvulat. Valvule absolutisht. Ndërkohë organet tërësore janë, le të themi, janë në studim akoma dhe janë një risi, sepse ka 3 alternativa për të marrë organe në rastet ku ke nevojë ekstreme, ose nga donator human, nga njerëz të cilët për një arsye bëhen dhurues organesh, ose kjo exotransplantation, pra nga kafshë të ngjashme dhe në rastin ton në shumicë derat, apo organet bionike, organet teknologjike, për shembull zemrat mekanike, apo nuk e di. Edhe kjo është një alternativë. Dhe studimet janë në të dyja këto fusha, paralelisht kam përshtypjen. Megjithatë, nëse ti do të, si më thënë, do na jepi një ide, një mendim, ose ke një opinion tëndin, cila nga këto 2 fusha ka më shumë të ardhme? Kjo pjesa bionike, cyber, apo pjesa exotransplantation? Baroni këto pyetje shkencore që të bëj dhe unë të mia, domosë edhe unë kam të mia shkencore. Fillo ti koleg nga pyetja. Jo, vazhdo, bëj në shpjegimit. Mali tha që është e përkohshme kjo pjesa e këtyre organeve mekanike derisa të kalojmë në një diçka organike dhe besoj e kemi ezaruar si temë.